në autostradë për plasë gjithë familje, babë e mamë të vdekur në vend, 2 fëmijë, një ishin të bu në Kushtarak, të voglin fare, e kishin prukën edhe, imagjinoj gjyshe dhe shkret. Pacienti sa më pa, më tha, doktorda, ju mushë sëtë me lota, doktorda, unë maj me dhe nga hera parë, unë t'jem shumë si qertë, nuk e kujtoja. Ta më ke thënë tha që edhe pse je me policë, po themi, i shoqëruar nga policët e Burgut, dhe s'ke si familjar këtë dera, sot familjarët e tu jemi ne. Ka qenë një rast, është operu diçtune, një aneurizëm intrakarniale, gjigande, sigurisht përveç vështësisë operatore, pacienti është 130 kg hipertensive, diabetike, me vështësi linguistike gjusore në lidhje me komunikimin caktuar, i them kirurgu, që ose këtu ka diçka që nuk shkon. Pacienti nga gjithë shenjat e mia rezulton të jetë anestezi të mirë. Ndërkohë, sa heqet i prek tumori ajo shoqërohet me rritje të mënjeshme të frekuencës kardiake, me shërbullime të ritmit, me tensione arteriale 220, 200, pra. Roje, besoj kanë qenë të numërta. Në 10, sipas llogarive të parafërta, në 10 vite, 3 vite, ditë, pra 3 vite kemi qenë roje. Pra po t'i mbledhësh gjithë shërbimet e rojeve në çdo 10 vjeçar.